Partia Socialiste arriti të rikonfirmon të avantajin numerik në flet votimi. 14 maj prodhon një fitore totalit të tyre në pjesën më të madhe të bashkive të vendit. Qershia mbitort ishte fitore bastioneve të Partisë Demokratike. Kras Kamzës dhe Tropojës, marja drejtimi të Shkodrës hyri në historinë elektorale shqiptare, ku për herë të parë do të drejtohet nga një kandidat socialist. Madje po aq historike është edhe fitoria me rreth 12.000 vota avantazh me kandidatin e koalicionit Bars Pahia. E nisur nga zero për shkak të bojkotit të 2019-s, Sali Berisha dhe Ilir Meta të grupuar në koalicionin bashkë fitojnë marritën gjithashtu të merrin disa bashki, ndonë se numerikisht mund të konsiderohet një fitore modeste. Ashtu si socialistët, ata arritën të kthenin disa zona tradicionalisht të majta. Fitoria Pukës, Fusharzit, Mirditës dhe Memalijajt do të shënoj hyrin e një kryebashkiaku të djathtë, pas disa vitesh në këto bashki. Gare elektorale në këto zgjedhje pati edhe në bashkitë minoritare në jug të vendit, Himara, Drobulli dhe Finiqi, u ndan mes tre forcave politike, ku bashkinë bregdetare mori partia Vangjel Dules në logën e koalicionit, socialistët Drobullin, ndërsa Finiqin e mori aleati i padeklaruar i Ramës, partia e minoritetit etnik grek për të ardhmen. Ajo që mund të quhet fitore për Sali Berishën është ajo brenda opozitës, pasi Enkeleda Libeja, i cili mbajti logon e PD-s, nuk arriti të fitonte asnjë bashki në 14 maj.